Për Partinë Demokratike të rithemelimit, dhjetra denoncime publike për manipulime të rënda në procesin e zgjedhjes së kryetarit të FRPD nuk mjaftojnë. Për ta, zgjedhjet e së shtunës janë legjitime, përsa kohë nuk ka asnjë ankimim në rrugë zyrtare. Gjatë procesit të votimit dhe deri më tani, nuk ka patur asnjë ankesë nga vëzhguesit apo kandidatët në rrugë zyrtare. Duke mos njohur asnjë shkelje, FRPD e rithemelimit certifikoi zyrtarisht fitoren e Besar Xhaferit në krye të rinjve demokrat. Komisioni Qendror Zgjedhor i Forumit Rinor të Partisë Demokratike të Shqipërisë shpall zyrtarisht zotin Besar Xhaferi, kryetar të Forumit Rinor të Partisë Demokratike të Shqipërisë. Kundër këtij vendimi mund të bëhet ankimim pranë sekretarit të përgjithshëm të Forumit Rinor të Partisë Demokratike brenda 2 ditëve nga shpallja e tij. Që pas daljes së rezultatit dhjetra të rinj denoncuan në rrjetet sociale pa rregullsit në zgjedhjet për kryetarin e Forumit të Rinor. Firmat e keni bërtani se janë pa kartë identiteti ose dhe janë 120 vota më shumë për Besar Xhaferin. Ndërkohë sa po zgjedhuri Besar Xhaferi, 32 vjeç, mund të mos e mbyll mandatin 4 vjeçar për shkak të moshës, pasi sipas statutit pjesë e FRPD mund të jenë të rinjt deri 35 vjeç.